Çfarë e karakterizon të vetunin si një adoleshant? E pyetje shumë e vënë. A adoleshenca ime lidhet kryekuput me arsimim edhe korikull të arsimit në atë kohë? O shumë interesant. Ne në atë kohë kemi pas gjatë adoleshencës, kemi pas faqe të kemi aktivitetet të lloj-llojshme mrena sistemit arsimor, gjatë që na ka nimu në zhvillim përgjithshëm. Kemi pas aktivitete jo vetëm fizike, por edhe aktivitete të lloj-llojshme të cilat kanë mundësu zhvillimin ton, në fakt, zhvillimin e inteligjencës tonë atë kohë. Për morë, na kena pas në shkollën tonë, për shembull, gjatë kohët të adoleshencës, kemi pas klub të shahot. Shpara me ndo. Klubet të lloj-llojshme sportive, që nëse i adoleshent, kemi pas mundësi mu marrë me gjdo, do thot gjdo aktivitet në atë kohë. Për fatë keqë, unë e shoh sot fëmijët e mi, për shembull, në njëjtën shkollë kanë kry shkollën fillore edhe të mesme të lartë që quhet, edhe t'ju them drejtën, mu kanë dhimë çfarë, qysh kanë kalu adoleshencën fëmijët e mi. Po them, ne në atë kohë kemi pas aktivitete, të lloj-llojshme aktivitete. Të lloj-llojshme. Kemi pas mundësi jo kori, ka qenë i shkollës, ka qenë basketi, ka qenë futbolli i shkollës, ka qenë ping-pongu i shkollës. Thash, zhvillimi inteligjencës, shahu, punimet e ndryshme. Do thot, ti si adoleshen nuk ke pas kohë mu marrë me punë tjera, përvec se me aktivitetet cilat i ka caktu shkolla. Pra ndaj, po thom, adoleshenca ime ka qenë, ka kalu në për atë fazë, për fat, po thom, për fat të mirë, që ka qenë e lidhë direkt me arsimim në atë kohë. Korekulla ka qenë e tilë e shkollës, e cila nuk kalon hapsirë të riut më marë me rrugë të këqia, ose si kur sot. Në që ditë më dhe sot, se po kalojmë dhe një tem tjetër, po është interesant, korikulla sot, unë e mendoj që është krejt gabim e shkollës të mesme edhe fillores. Thotë, është shumë e varfën, shumë e varfën në atë aspekt. Për ndryshe, unë luj në gitare, kam luj që nga mosha 10 vjeqare, gitarën, edhe jom përsaktu. Adoleshenca ime ka kalu me gitarën në dorë. Kom qenë një gitarist i shkëlqyshëm, ma vonë është paraqit nevoja që të kalohet muzikë popullore me gitare. Kemi qenë shumë pa gitarista në atë kohë. Kom fjallën për muzikë popullore. Kështu që prej një shoqërie, ka qenë shoqëria në atë kohë Bajramsuri, shoqëri amatore, ma ndej Bajram Tsur shoqëni e kështu, kemi kalu deri sa kemi qenë një grup shumë i fortë instrumentalist për, po thom, për muzikë popullore. Si e zbuluat pasionin për aktrim dhe cili ishte motivi që ta ndiqni atë profesionalisht? Unë kam qenë i orientum për muzikë. Ka qenë një rastësi, vitin 83 dikun, 1983 aty, ku kërkohet një violinist dhe një gitarist në teatrin kombëtar në atë kohë, teatri popullor në atë kohë, për një shfaqje. Edhe ishëm unë e Valboni, Valbon Beqiri, na caktojnë ai violinist unë gitarist. Kemi pas një pjesë të shfaqjes. Prej asoj kohë filloj dëshira për teatr. Fillova do thot me muzikë prap mrena teatrit. Mirë po në atë kohë pa shkollim. Po për fat erdhi do thot koha, 89 kur u hap për herë të parë aktrimi në Kosovë, fakulteti i aktrimit 4 vjeçar, edhe po ta fat u pranova në atë kohë me një konkurrencë të tashme. U pranova në aktrim dhe që nga jo moshë do thot vazhdova me aktrim. A është shkollimi i domosdoshëm për të qenë një aktor i mirë? Shkollimi është i domosdoshëm. Shkollimi jo
në fakt shkollimi nuk të bën aktor. Mirë po shkollimi është ajo që ti mëson rregullat e aktrimit. Është puna ajo që të bën aktor. Mandej na flasëm, shumë flasëm, jo, ma mirë lujti një për shembull një iri atje që nuk ka krye as shkollim as kur gjëse sa profesionalisti. Po, vetëm në rast se ti je pa ti të riu diçka tjetër, një karakter tjetër. Ai nuk mundet më transformu me ta lujt atë rol. Do thotë, është problemi i natyrshikut edhe profesionalizmit është krejt diçka tjetër. Natyrshiku mundet me lujt një rol, një karakter, me zhvilluat karakter, ma mirë se sa profesionalist. Mirë po profesionalisti, shkolla është ajo që të mëson, do thotë, transformohësh. Ti jesh të lush shumë karaktere. Kjo është dallimi. Hera e parë, kur ju keni aktruar? Uff. Hera e parë ka qenë 85, vitin 1985, përveç ato shkollore atje, nuk pi përmendi, por kjo është teatrin popullor në atë kohë. Isha studenti pedagogjis, kur naftun, faktikisht, kemi pas aty 3-4 fjali. Emira e Santorit ka qenë shoqja e parë. Do thot, para se me fillu shkollimi, 85 dikun. Na trego si e përjeton aktrimin në një skenë teatrale. Aktrimi është ndihmëri, është e vërtet. Mirë po, varët nga karakteri. Për çka përcaktohesh ti për atë karakter? Se cili karakter ka ndihmërinë e vet? Do një moment të sikletshëm që ti e mban në mend? Po. Ishëm me shoqen Heroj të Kombit. Luhem. Do thot partner ka qenë Sunaj Raça. Është lujtë e shoqe 360 herë. Ishëm Ferizaj, qytet, kishëm dy shoqe. Prej 5-ve dhe prej 7-ve. Sala ishte plot. Edhe prej 5-ve, edhe prej 7-ve. Shoqen e dytë ka qenë një situatë kur ne lidhemi me pranga dhe e formojnë një përmendore. Ajo dikun në fund të skenës ndodhë. Po neve në shkon huq edhe lidhemi në fillim skenës i lidhim prangat. Edhe krejt shfaqa në shkon të lidhun. Do të thot, me zaseni ka qenë krejt i njejtë, si për te, si për mu. Kjo ka qenë shumë e sikleshme, se po thomë fund është doshtë prangat vuhën në fund. Ne fillim shfaqës i prangosemi edhe filloj me zaskenin me botë përbashkët në për skenë. Kjo ka qenë... Kolegu jëtë i preferuar në aktrem? Nuk kisha me vequ. Ka... Unë kam lujt thuja të se cili regjisor. Kam dikon në vetëm teatr kam dikun 46 shfaqje. Vetëm teatr. Projekti. E kum pas fat punoj me të gjithë regjisorët. Të vjetër edhe të mesëm. Gjenata e vjetër e regjisorëve dhe gjenata e mesëm e regjisorëve. Teatr kombëtar. Mendoj se është një përvojë e veçantë. Unë jetë tash jenë moshën 59 vjeqare, mirë po, faktikisht i bjen që në vit mi punu dy shfaqe për moshën që. Cilat kanë qenë rolet e tua të preferuara të luaj durant dër vite? Oshë për jetimi veçantë. Venedikasia shfaqe ime, por në të atrin komtarë. Shoqja ime e parë në vërtet në rol kryesor, 92-91, ku kemi marrë pjesë shumë festivale,
kemi pas shumë shpërblime, por nuk e kemi pranu në atë kohë. Nuk e kemi pranu se në atë kohë ishte e keqe mu pranu shpërblimet, dhe që ka qenë e pa kuptim. Mirë po Venedikasja, rolin ka qenë me të madhen Drita Krasniqin rol kryesor, Ilire Vinca, Arvesha Grabovci, Qun Lajqi, Luan Daka. Ka qenë një shoqe mrekullueshme në regjit Faruk Begollit. Serial, film apo teatr? Nuk i kisha ndo. Edhe, mirë po, teatri është diçka e veçantë. Teatri është një ndjenjë e drejtë për drejtë që është. Edhe për atë arsye thua se është teatri është më i vështirë për lojë. Pa dilem. Mirë po edhe filmi, se filmi e ka të mirën që mbetet dokument. Filmi e ka të mirën që mbetet dokument. Mirë po edhe serialet e kanë të vetën. Edhe seriali, do të thotë, përveç teatrit, lutem. Përveç teatrit. Teatri është një ndeshmëri e veçantë. Po, është i drejt për drejt është teatri. Përjemi tek se... Si ka qenë eksperienca në serialin Tre Vllaznit? Shumë i mirë. Shumë i mirë. Po, për fatë keqë, unë është dashë të rheqem. Do të thotë për... disa nevoje personale. Me angazhime tjera, angazhime shumë të mëdha tjerat. Më fillu të merë në edhe diçka jashtë profesionit, që s'po du me shrytëzu tash, mi bo reklam vetit. Mirë po, këto kanë qenë shkaqe. Për ndryshe, një serial ma i shikumi është. Ma i shikumi është. Serial shumë i mirë dhe kolegëve ju uroj punë shumë të marë. A ka ndodhë që ke luajt role vetëm për shkaqe komerciale? Jo një herë, shumë herë. Na jetojmë për këti profesioni, kemi jetu në vërtet për këti profesioni. Rallë është kur tjepët ndo një rol që ki dëshirë me shpirët me lujtë. Shumë rallë. Pra ndaj, na kemi lujtë, po, kemi lujtë shumë. Shumë role për shkak, do të thotë për shkak financave. A ka pasur raste kur ke ndërhyrë në tekstet skenarike dhe sa je kreativ në shkrim të një skenari? Ka pas shumë raste ndërhyrje. Shumë. Do të thotë ku kom punu, në gjithmonë kom ndërhyr. Për ndryshe, kam një interesant është, kam një nuhatje të mirë për skenar. Më dërgojnë shumë kolegë, para se me fillu gjerimet, më dërgojnë skenarët. Edhe pse unë nuk marr pjesë, edhe pse nuk luaj aty. Mirë po për skenare kam një nuhatje të veçantë. Çka është e mirë dhe çka është e keqe mbrana skenarit. Sa mendon se vlerësohet profesioni i aktrimit në vendin ton? Shumë pak. 3. Çfarë do i thoja atyre të rinjëve që duan të kenë karrierë aktrimi në vitet e ardhshme? Po, nëse e bën më shpirt, nëse e merr këtë profesion me shpirt, nuk është i lehtë. Nuk është i lehtë as pak. Nuk është i lehtë as pak. Ne kemi pas një profesor Zagrebit, kroati cili thik, është minier. Aktrimi është je si kur minatorit që shkon atje në ndhejnë, në katë dhejtë të nëzjerë minerale. O shumë profesion i fështirë. Dikush me ndonë se aktrimi jo hajle, aktrimi... Mirë po thomë është profesion i fështirë, kompleks, i mundim shumë. Përveç fizikisht që duhet shtjerë gjithmonë i aftë, duhet edhe psikisht. Ti është i pregaditun, i informum. Do të thotë, aktrimi është profesion i fështirë. Shumë i fështirë. Po,
Ju preferoj trive. Ju preferoj ta zgjedhin këtë profesion. Mirë po punë. Punë. Talenti është 3-4%. Unë e mendoj është. Duhet jetë 95% puna. Puna e arrin. Me punë arrijet gjitha. Prandaj, ju preferoj. Është profesion i mirë. Mirë po donë punë. Donë aktivitet. Donë kohën për kushtim. Dhe në fund, një mesazh për personin tënd më të dashur. Kam shumë persona të dashur. Të gjithëve në përgjithësi. Kam vajzën, djalin, falenderoj me shpirt, gruan time. Gruan e cila ka qenë gjithmonë për krasin. Në çdo aspekt. Ne kemi pas aktivitetet shumëta, po thonë. Shumëta aktivitetet. Kur kemi fillu me prova ose ka pas raste kur kemi punu dy shfaqe në njëjtën kohë. Plus gjerim. Do thot, gjatë gjithë kohës kemi qenë në angazhim. Para dite prova, në gjithë dite prova, mbrëmje prova, ka fillu gjerimi deri në 4 mëngjes. Ka qenë një periode gjatë. Nuk kam kujt t'i falenderojm. Ma herët më duke çuditshëm kur dilshin në televizion, o, falinderit, gruse, falinderit, këse, këse. Më duke çuditshëm. Pse? Po ta shpesho që o shumë e vërtet. Unë vetmit person që muj mi ju falenderu, është gruja. Që gjithmonë është marrë me edukatën e fëmijëve, është kujdes për fëmijë, kujdes për shtëpi, ka pos, ka gjithë ku ato kohën, i vetëmi të thotë prapë person është gruja.